Përndër nëmi që përshëndetje dhe mirë se takohemi. Do të flasim në këtë takim të radhës mbi transicionin shqiptar, mbi këtë transicion të tej i cili pasojat e të cilit po i përjetojmë dhe në një farë po i vuajmë të gjithë. Por pse një transicion e kaq i zgjatur në dallim me shumë vende të Evropës lindore, të cilat dhe ato pas rrënie se murit Berlinit dhe të uh, diktaturës komuniste u përfshin në një transformim e politik uh, dhe kulturor. Dhe një farmyre e gjetën në vendin e tyre. Ndërsa duket se shqiptarët, me sa duket, akoma uh, nuk kanë gjetur uh, po themi transformimin e tyre dhe nuk kanë uh, gjetur atë tokën e premtuar uh, dhe uh, për këtë temë kanë ftuar një studius i cili i uh, uh, i ka kushtuar një fokus të veçantë pikërisht tranzicionit të shqiptar, është Armando Bor, Armando Mirsini. <tës> Falemderit për ftesën. Ju më prezantuat si studiues, por në fakt umë më tepër se sa studiues jam një qytetar i shqiptar për pikërisht për këtë temë që ju sa po prezantuat dhe dua që ta ulim prismrinë e, e shikuesve, domethënë Jo, kështu e ngrem prismrinë sepse nga studiuësit shqiptarët qytetarët dorëstë dhe janë zgënyur, kurse <tës> ja, nga qytetarët e e shqetsuar ndoshta, ndoshta, ndoshta... vjen vjen problemi ashtu si çad ata e ndjejn edhe ndoshta edhe edhe zgjedhjet inshallah do të do të kemi mundësi për të për të diskutuar në tek shkrimi në. në revistën Medius tek botimi para fundit ju keni keni botuar një shkrim aty ku merrni pak dhe me po themi me përkufizimin e, e tranzicionit a, a, ka një një përkufizim e tranzicioni a ka po themi disa parime dhe sa regula konkretë se sa zjatë, se qëpar përfshin? Po, shiko, është një fenomen që nëndodhë shpesht ta hasim, ta të gjojmë, të, të bëjmë pjesë e debateve që sa e rëngëcim punët në Shqipëri, sa sairë... e ndodhë diçka që uh, reagonë të temi gjithë shokjeria, po jo vetëm shokjeria, por edhe individet, ne i referohemi pikërish këti termi, që jemi në tranzicion edhe sa du tranzicioni edhe, edhe se shpejt do të kalojmë nga kjo faze dhe do të shkojmë atje ku duham të shkojmë, dhe një farë mënyre, brëna këti shpjegimi ka edhe një loj autoqetësie, është një loj opiumi që i bim vete tonë, që e qetësojmë e, pra, e, e mbajmë, e mbajmë, si e mbajmë, e mbajmë, e mbajmë, që përmendimi tim është i gabuar. Përse është i gabuar? Unë, me i se kam dhezuar, nuk dit të ketë një studim të mirë fillë që të përsaktoj kohën e sakë se sa duhet një shokërije, një vëndi, apo një institucioni, apo edhe një individi, sa kohë duhet për të kaluar nga një gjendje në gjendje tjetër, nga një fazë në fazën tjetër, do më thëmë periudën e në transicionit. Nëse do kishte dhe do të ishte për një shokëri periudët të rrje vjeqare, ne do ishim të qetë, sa so, do thoshim jemi brënda periudës, jemi do konsumuar kohën reale për të kaluar në tranzicion. Nëse do të ishte gjash muaj apo një javë apo dy javë, kjo do ishte një alarm i matë, më thënë, për, për shokjerinë, që po ndodhë, do më thënë. Ndërkoj që, unë me ndoj që periuda e tranzicionit është vërtet e kaluar në, në Shqipëri, tranzicionit ka ndodhur. Dhe thjeshtë jemi një drejtim të gabuar, Pasojat e këti drejtimi të gabuar janë këto shqetsime të përdiqme të e, që hasim dhe i etiketojmë me faktin që jemi në tranzicion. Dhe kjo është një, një problem, dhe më thërë është një diskutim që duhet parë me shumë sërëzjetet, sepse nëse ti identifikon që jeni drejtimi të gabuar, atër e qasë janë ndaj problemeve, do jetë ndryshe nga aji kur ti me ndonë se jetë duke shkuar drejtimit të duhur, por këto janë probleme që i hasë gjdo kush drejt arritjes pikësinimit. Ishte një rrugë e cila u posicionua gabim pra ndryshë rrugës, apo ishte që në startin e saj një ndryshim me problematika. Dhe më thënë, ndryshimet e mëdha që ndodhën në vitet në dhjetë në Shqipëri, ndryshimi i sistemit pra shqipëtnose nga sistemi nga bloku komunist diktatorial drejt integrimit të vendeve europiane përndimore. Ishte një proces i cili erdi natyrshëm, apo Shqipëria u gjend në atë ndryshim, në atë transformim dhe ë uh, ishte përpasoj aty apo ishte spontanisht në atë ndryshim. Pra ishin të vetëdijshëm shqiptarët që duhet ndryshonin sistemi politik, uh, sistemin e vlerave, sistemin uh, e civilizimit ku ndodheshin. Kjo është vërtet diçka shumë interesante për ta diskutuar sepse shpesh e kam menduar këtë gjë nga fakti që un kam qenë kjen dëshmitarja tyre në kanë qenë studentë në periodën piese, e, e... Jo, aktive, e, në farë mënyre, do më në baltë të... Pak keni të keni po, pak kënë qenë dëshmitarë, kënë prijetur, da. Po, kanë qënë dëshmitarë dhe kam nga njerë, këta që nuk janë në baltë, po janë pak të distancuar, janë pak më tëftot, arin që të kapit në disa detajet sa historie. Sot flasin për ato në gjarje, pikrisht ata që kanë qenë në baltë, të përshirë nga emocionet asaj periudhe, nga, nga dëshirat, nga entuziasmi, dhe nuk arin të ftohin gjykimin e tyre për të parë realisht se çfarë ndodhi dhe si ndodhi në atë periudhë. Normalisht me distancimin nga kohor, nga pika kur ndodhi ngjarja, është normale që gjëra të ftohen edhe historia të çmitizohet, të fillojnë e të dalin fakte reale, të flasin shkencëtarët, të flasin historianët, të flasin sociologët, politologët për ngjarjen edhe nga një entuziasm të shkojmë tek logjika shkencore dhe e, faktet janë ato që prevalojnë, jo emocionet dhe dëshirat. Patjetërisht sa herë ne i i rikthehemi përgjetorit të rrizimit të, të sistemit, shtohet ana emocionale, ë rritet miti i asaj periudhe dhe unë mendoj që janë shumë fakte që janë akoma të pa thënë ashtu siç ka ndodhur dhe është e vështirë për të për të dalë tek ajo përgjigje që ju sa po tha që nëse ishte një proces dhe i erdhë të i tërësisht nga nga brenda që kishte vërtet një pjekuri politike të cilin unë e dyshoj. E dyshoj për shumë arsye sepse ndryshe nga vendet e le të themi ish bllokut socialist ku vërtet ishte një sistem socialist, por informacionet lëvizmin, dihej dhe, se çfarë ishin sistemet, kishte informacion për perëndimin kishte një loj, le të themi, lirijet të shtypit, desidentët nuk futeshin në përborgje, por shkronin drama, po ishë bërnin jetë aktive, apo menin pjesë në aktivitetet të ndryshme, nuk ishin burgjeve, dhe Shqipëri ishte komplet të të gjë, ishte pa mundur për të patur, le themi, këtu unë përjashtoj raset që vërtet mund të patur individ, por po flasë për shqoqërin, në përgjithësi, informacioni ishte ka që pakët dhe unë mendoj që, le themi, nuk ishte tërsisht një njarje që u prodhuan nga brënda. Êshtë si të pretendosh se Korea Veriu sot do prodhuan një elit kulturore që do ndryshoj sistemi politik. Êshtë e pa mundur, është e pa mundur, është, është pa mundur do kone saj. Kërë që u them që ka qënë vërtet një, një letemi një shtytja, apo letemi një goditje finale që u dha sistemi të Shqipëri nga jashtë. Pa tjetër, e erdi momenti që edhe Shqipëria duaj hapur edhe duaj bashkuar me pjesën tjetër të Europës edhe u, u, u veprua. Momenti pas taj i, i përcaktimit të drejtimit përsëri ishte emocional, sepse sot është këtyre një metafor që e duam Shqipërinë si gjithë Europa dhe a ishte slogani, a ishte letemi orientimi që, që, që prodhoj gjithë kombi shqiptar. Të thua është që e duam Shqipërinë si gjithë Europa është një dëshirë, po pas kësaj duhet që të mbështetjat me një metodë, me një studim, me një me një rrugë të shtruar mirë se si dhe çfarë është Europa. Pra, Sepse dhe, ne nuk njohim në Europa natëpërmend. Por se të pavëdishim për çfarë standarde ka Europa pa. dhe për çfarë kërkesa ka Europa? Unë mendoj që ajo ajo metafora, ajo dëshirë, më tepër se sa shpreh një dëshire, ishte shpreh një mohimi, që nuk e dua më këtë Shqipëri si çësht. Do të thënë, ë unë shqihoja e, e kam dhje gjithë mund të nga... kunër të një nga jo të jemi. Edhe jo se vërtet ne njofim mirë di qka ku duham të të vemi. Mos njoja mirë e asaj se ku donim të shkonim nga sodi që vajtja drejtë Europës ishte jo në drejtimin e dur, ishte kaotike, një farë mëndyre duke mos e njojtur e Europën, u idealizua dhe u kryua ideja që gjdo gjë që vinte nga Europa e pozitive, gjdo gjë që mbante etiketën europiane e shte pozitive, dhe gjdo gjë që kishim ne të të shguar s'po flasë nga periode e diktaturës komuniste, por të shguar kulturalisht të më tënë si një pjesë e traditës shqiptare, duhet më huar. Dhe them që kjo ishte mekanizmi. Gjdo gjë që vindë nga ja është do të pranuar dhe gjdo gjë që kemi duhet shkatoruar. Ky fenomen ndodhi në politik, vërtet që u prish sistemi që ishte gjë pozitive, po ndodhi edhe në ekonomi. U shkatërua doli teoria e e e e nivelit 0, do të të fillon të shkatërrohej çdo gjë që ishte socialiste, ndërkohë që ajo ishte vlerë, ishte pron, ishte djersa e komit shqiptar, domethënë pati un mora dy element, por në çdo drejtim, në sistemin shkollor, në, në infrastrukturën në, në, rrugore apo në industrinë e cila nuk ishte e gjitha për të shkatëruar, në gjdo të rejtim unë pikërisht ndodhi fenomen, kjo fenomen që gjdo gjë e trashëguar nga e shkuara duhe shkatëruar dhe gjdo gjë që vinte nga jashtë duhe përqafuar. Dhe me keqa e këti lloj shkatërimi ishin elementet të temi social të familjes, apo të, të vlerave morale, apo dhe të elementeve të tjerë, dhe them që pikrish fillimi, startimi i këti ndryshimit, them që ta qenë në, në drejtim të kabua Por, dhe në të kabua. Edhe pse ishte shumë entuziasë kënë ndryshim dhe me sloganet të, të, të ekstreme, nëse mund të i quen të tila, ju uh, keni bërë uh, disa drama uh, ku uh, silni uh, si regjizor, pra silni, po themi, uh, realitete ose improvisojnë realitetet të e sistemi, të dhunës ata e sistemi. Dhe në frymëre prej e kyre drama e kuptojmë se dhuna e sistemi ose kontaminimi e ja sa ja që ndodhi reflektohet dhe sot. A jemi shkëputur nga po themi nga e keq ata e sistemi plotësisht apo dhe ky është pjesë e sloganit. Pra është thjesht etiket kjo shkëputja nga diktatura apo her pas në mentalitetin tonë, në mënyrën se si ndërtojmë politikën, si ndërtojmë marrëdhëniet me njëri tjetrin, kemi kemi imponim dhe kemi po themi kështu mbetjet të, komunizmit. Po, edhe kjo që ju sapo thatë, është një fakt që e, për mua ishte një një zbulim e, duke ju rikthyer nëpërmjet teatrit, nëpërmjet skenës asaj periudhe, ishte një lloj testi apo një lloj provokimi që i bëra shëqëris, ka fakti që pas të gjitha shfaqeve, unë kam provokuar e diskutime me publikum. Keni pas shfaqjes kam një diskutuar një. për të marrë edhe një opinion, edhe një, edhe një mendim. Dhe fatkisisht, është për të arru okay, vërtet, edhe spetatorët, por edhe unë kam patur atë ndjesin që këto vepra nuk ishin nuk ishin vepra që le themi i pjesin i i përkisin pjesës muzeale. Thjesht tash ne po tregojmë, por njerëzit shikonin që vazhdon e njëta situatë, në forma ndoshta me emërtime të ndryshme, por raporti midis qytetarit edhe shtetit, qytetarit edhe pushtetit, zyrtarit edhe individit është është po ai që kje ka qenë, domethënë vazhdon e, e njëta situatë, të njëjtat forma, të njëjtat le temi, skema dhe kjo tregon që Jo vetëm që nuk kemi shkëputur, por uh, uh, ato le të themi ai sistem ka lënë metoda dhe mekanizma të cilët kanë krijuar imunitet të fortë edhe në termin të sistem demokratik që pretendojmë që kemi dhe janë për të të, të frikshëm domethënë edhe shqetësuese për shoqërinë. ë uh, Dhe kjo na bën që vërtet duhet që të paktën për një analizë të të rikthehemi përsëri pikërisht këtij momentit të të shkëputjes, të ndarjes nga nga ajo periudhë për të për të riparë dhe për të gjetur rrugën se çfarë duhet të, të ndjek shoqëria shqiptare edhe për të riparuar dhe për të humbur kohën që nuk janë pak to të themi tre dekada që kanë kaluar është vërtet gati gati një brez që po kalon në këtë lloj përpjekje për të arritur diku, do të thënë jemi të mamë dhe një dramë absurde ku një shokjëri e cila vërtitet në një oqean pa patur një flamur se ku po shkone edhe si po shkone edhe pse i dani në flamur nga gjitha kratë dhe me thënë sa mbja një drejtim këtë edhe një drejtim tjetër kjo duke pak si jo optimiste si, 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 si teza apo si konkluzion, por unë kështu e ndjej gjithë të jetësurin tonë. Êshtë një dhe të shkurti pëshënon 31 vjetorin e rrënjë se busit të diktatorit dhe rrënjë e busit të diktatorit si një simbolik shumë e fort për shëqërin shqiptare. E mirë për nga nga tjetër, kjo si shtash ju të të rrëmisht të regoj dhe rrënjën e diktaturës. Ju të thasë se sistemi politik vazhdojnë të ndikohet sot e kse dite së paku nga jo e kaluar. Kër flasim për transicionin shqiptar, a imi një transicion politik dhe këtu është problematika, këtu është sfaji, apo më tepër përfshihen dhe e, po themi tranzicioni i vlerave, konfuzioni i vlerave. Pra shqiptarët nuk e, janë të vetëdijshëm nga cila vlera duhet të shkëputen dhe drejt cila vlerave duhet të të synojnë dhe të integrohen. Pra ky aspekti dhe ky raporti mes politikës dhe vlerave, Po, kur diskutohet për në debatet që bëhen, në më thënë, për lethemi për mos saritje të integrimit apo të piksinime politike që e, zdo partija, po lethemi gjithë klasa politike i ka vënë, vete si qëlim, si objekcion, që është antarësimin në bashkimin e Europian, një apo e, synimet të tjera që ndosha janë arritur, antarësimin e NATO apo liberalizimi i, i vizave, e, akuzat bëhen politike. Do po të shikosh dy kampet politike akuzojnë njëra tjetrën apo për ngadalësim apo për, për bllokim apo për, për devijim të këtij rrugëtimi ë pas akuzës së parë që është politike, le të themi, vjen ajo ekonomike, ku ekonomikisht bëhen akuzat për mos ndërtimin e, e, e sistemit të drejtë ekonomik, ndërkohë që nuk janë këto të dyja. Unë mendoj që e gjithë problematika të cilën sot e ndeshim në përdishtëbrin ton vjen prej qështjeve që kanë një, një njërim tjetër që është njërimi kulturologik asë njerë nuk u diskutua serozisht apo le temi një diskutim të gjërë dhe publik pikrish për të transformim për transformimin kulturologik nëse u folë dhe u bë rëzimi i sistemit nga një sistem një partijak dhe mbin me vjetra parti të vogla dhe të mëdhaja dhe mund të qua si një sukses edhe pse u abuzua ka një një inflacion partisht të temi për një e, populat kajtë voglë për një shtetë kajtë voglë ku është e, bason, e pa justifikushme Uh, apo për një numër kajtë madhë deputetësh, apo letë themi për një burokraci, letë themi administrative kajtë të fryrë edhe... Dhe kjo është fryr... i tregusi i trazirit të vlerar në informire, si kjo dëshia po, për të qenu dhe heqës për, uh, po, për, për, për pushtet... Edhe ajo, ajo, pa tjetër, edhe ajo ndikon, dikon do më thëmë, por ka një loj abuzitivitetit në, në këtë, në këtë drejtim. Uh, por u krye, do më thëmë, në që ka dy sisteme të ndryshme. Ndërkohë që transformimin në kulturologik nuk, është ka thash për parë, nuk u bërë le themi një debat edhe një diskutim. Sepse bota i ka kaluar këto loj transformime, shdo me thënë, historia e njërzimit një shumë momente kur ka kalime nga sistemet të ndryshme, rënja murit të Berlinit vërtet soli transformimet të rinjësore dhe të qëndësishme në Europën lindore, por ati ndodhen pa drama, ndodhen ndodhen shumë shpejt. Për shembull, le të themi, Bashkimi i dy Gjermanive ishte një bashkim që vërtet ka probleme aty prap, midis perëndimorës dhe ish perëndimorës së Lindores, por ishte një bashkim i cili ndodhi dhe transformimet që ndodhen nga Gjermania Lindore ishin të shpejta dhe pati le të themi bashkim të rritmi dhe të hapit të, të pra, zhvillimit. Ajo përvoj për për e kaluar u, u përdor pozitivisht për nërtuar të artme? Uh, nuk u u përdor pozitivisht, por uh, pati rezultat pozitiv, në qëfar kuptimi? Sepse ishin dy kombe uh, që i përkisin të njëtëm kulturë. Më të në ato u undanë në mënyrë arbitrare, po ata ishin prap një të në aspektin kulturor, gjusor, historinë të përbashkët, dhe bashkimi ishte një fenomen shumë normal. Ndarja ishte artificiale, në më ndarja kryon të ngërshë, kurse bashkimi ishte një gjëmë shumë normale. Po e të themi edhe me shumë vëndet të tjera të Europës lindore, të themi Polonia, Rumania, Ungaria, Qekia, e, ato prap i përkistin përëndimit në aspektin kulturor. Dhe të themi që, edhepse ishin të ndara politikisht në aspektin kulturor, ato vazhdonin prap të ishin, më thënë, Čekia, shpjese një përëndorie të madhe austro-ungareze, do më thënë, kultura, apo le themi edhe shumë vëndet të tjera, me ndikim kulturologjik nga përëndimi. Kërë që bashkimi ishte ditë shka që kulturat e prafërta e lehtësuan dhe, dhe e, e, e shpejtuan këtë procesin e prafrimit në të gjitha aspektet. Shqipëria përbën e një fenomen pak të veçantë, edhe pse ne themi, në thënë, rëndom në për uh, televizione që ne i përkasim përëndimit, ne jemi përëndim, kjo është prapë është dëshirë, do të ulesh e të kuptosh që që farë ti, se ne nuk jemi asë përëndim, asë lindje, ne jemi një rast unikal, ne kemi prodhuar një kultur unike të veçantë, dhe jo si një rast dhe të themi kështu, sepse ne kështu e mendoj e elita shqiptare, po jo, është një kultur, një tradit e cila është prodhuar me një qëllim të caktuar, me qëllim një për të mbjetuar. duke e qenë një kombi rezikuar gjithmonë, ne kultura ka qenë, le të themi, kur them kultura, do më thëmë, kultura është një kompleksitet i gjerë elementesh, ku ju në brënda besimi, ju në gjua, ju në folklori, traditat të tjera, do më thëmë, Le të marrim rastin e besimit. Për besimi në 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 Zot, le të themi, ka qenë element që ka i ka i ka ku janë mbështetur shqiptarët për të ruajtur kombin e tyre. Ndodhi me themi me katolikët në veri që i rezistuan pushtimit turk, por ndodhi edhe më vonë pastaj Islami ishte ishte shtylla ku u, u mështetën u mështetë kombi shqiptarë për të rezistuar invazionit sërbë apo I greke e të tjerë, më thënë, islami është, është një fakt i, i pranuar nga të gjithë që ka qenë një faktor që ka shpëtuar apër të temin në Macedoni ku feja ka qenë një element që i, i, ka, i ka shpëtuar shqiptarët janë mështetur si një armë të fort për të bërdalimi nga të tjerë dhe për të ruaj të jo në kuptim në keqë po për të ruar të identitetit dhe element raport me, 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 me tjerët. Pikrish, në këtë kuptim, elementet kulturologike nuk u morën në, në diskutim në të startin e, e, e fillimit të ndryshimit. U shinë dhe u mendua që edhe dhe aspektin kulturor, ti ti bashkoeshe një letemi një perandoria, apo një kulture, me të cilën duhet të bëje afrim të kujdesshëm. Rrugët për t'u afruar janë rrugë që janë të studiuara, domethënë ka shumë shembuj, ka shumë le të themi skema ku midis tyre njëra është ajo që është e e metoda e afrimit mimetik, do më thënë duke e imituar. Ti imiton diçka me të cilën do të parafrohesh, do të shkosh të ka Por, por, kjo metodë është shumë efikase pikrish për kulturat të përafërta. Në nëse ti e i përafërt me, me një kom tjetër, është shumë kollaj që ti duke e, e imituar, me, me sistemi mimetik është, duke e imituar, ti të përafërosh me të. Kur kulturat janë të ndryshme, imitimi, imitimi s'jelë si plagiaturë dhe plagjatura është ajo që ka ndodhur në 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 Shqipëri. Domethënë ne kemi ligje perfekte por nuk prodhojnë ata rezultat që mund të prodhohet në një vend tjetër. Pse? Sepse ata që e implementojnë këto ligjet kanë një kulturë tjetër. Nëse tash është fakt që se nuk po po themi ndonjë gjë që nuk dihet, nëse e, sistemi gjyqësor ishte i korruptuar, a mundet që një sistem i korruptuar të luftojë korrupsionin? S'do. Do të thonë ishte kultura e korrupsionit te këta persona që punonin në sistemin gjyqësor, e, e, e cila e pengonte dhe temi implementimin e sakt të, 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 ligjit. Naturisht që e, uh, kjo sistemi mimetik të sjell në pamje të jashme, më dhanë edhe që është Shqipëria, në pamje të jashme është diçka perfekte, saj për këtë ligjeve, arritjeve, gjërat të tjera në brendësin e saj ka një problem të masë, ka një problem të masë sepse është problemi kulturor i cili nuk është i zgjithur, uh, ma dje po shkon në ka uh, të kundërt me atë që ka ne të të në ku duam të të vemi. Dhe prapë do të dua që ti të referohem një elementi që është shumë interesant. Në aspektin e, kulturologjik, të themi raportit të shtetit me me fen, me besimin në Europë, ka padur dy momente shumë të rëndësishme. Momentin kur feja ishte shumë dominante, ku ishte pjesë e zhvillimeve, e le temi e vendosis të standarteve morale, etike, e le temi frymës konservatore, të vlerës familjes, të, të moralit, të, të fjales, të ndërshmëris, e shumë njërave të tjera dhe ku u, u ngritën dhe u zhvilluan shoqërit të forta, elitare, aristokracia e vëndeve, cilë a prodhojë pasaj element të tjertë të zhvillimit që reflektuan të shkenca, të arti, të kultura pasaj. Ndërkohë që prej shumë kohë, në Europë këshë filluar aji procesi i sekularizmi, dhe më të ndarjes të shtetit nga, nga feja, për arsye të tyre. Dhe më të Ndërkohë që kë ne këtë procesin e sekularizmit e kemi padur 50 vjet në në Shqipëri. Dhe ne ishim në një pikë ndryshe nga Europa pikërisht në 90-të. Ne për herë të parë nda u dha e drejta për të besuar. ë për të patur institucionet fetare, për të ushtruar rritet fetare. Do ne i, ne i afroheshim besimit, ndërsa ata ishin duke u ndar, duke u larguar, duke e, e lënë në qoshen e e, e e saj, do fetare, duke i, i shkëputur nga debatet, le themi, sociale, politike, kulturore, edhe politi ekonomike, do të, të vëndëve të tyre, të koj që të ne ishte vekunë të, të ne kishte entuziasme, ju, më thëmë, në mbali mos se qëfar festash kanë që në momente të hapjes e institucionet fetare, do më qërë të gjamive, të kishave, ka që një entuziasme i madhë, përqafim i madhë, i besimit dhe i fes, që të regon edhe të faktin që edhe pse kaluan një të do vite në komunizëm, feja një shka që nuk ka lirje e... e tuan shqiptarët. Dhe kjo nuk, kjo, kjo element nuk u nuk ku vlerësua, nuk u pa do me të një uret dale. Cili ishtë roli të ashtë që duhet ketë si mundet besimi feja të andimoj këtë proces transformimi, si mundet të bëjnë shqoqëri tjetër më të mirë, më të shëndetëshme. Tërkoj që kishtë e një entuziasin, kishtë e një dëshirë të madhe, do më thënë, për të ushtruar fenë dhe për ta patur fenë si një armë, si një kolon të fort për të dërtuar një shoqëri të mirë, u ndoq modeli perëndimor, edhe këtu do të thonë, op, për, sekularizmin në aspektin e jashtëm të, të themi, ka vajtur deri te debatet a duhet të bëj shamin apo të ushtroj besimin apo debatet, do të thonë, pra edhe pse njerëzit dhe... e kërkonin këtë vlerë, e kishin pjesë nevoj, atyre, ishte nevloj ishte pjesë natyrshë ajo nuk u nuk u bën me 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 urdhër ajo ishte në mënyrë instiktive nga bëra sigurisht ju ofrohet kundër të ofrohet çekollarizmi në vend që ti ofrojë një mundësi e, për kjo ta përdorur më pak është një ngërsë jo shumë shumë i madh i cili E, le themi edhe politika ka humbur shumë, sepse mund ta kishte le themi institucionet fetare, e, njerëzit teologët apo mund ta kishte një armë në kuptimin e mirë të fjalës apo le themi një një mbështetje në krah, një, kra, një mekanizëm për të për të ndërtuar një shoqëri më të ndershme, më të moralshme, më, më të më me më me shumë vlera të cilat do reflektoni pasaj të kë administrata shtetërore, të kë punë të tjera, do më thëmë, sepse atë janë të lidurën me njëra tjetërën, Pra ky mekanizëm do na shërbente për politikën, për familjen, për ekonominë, për marrëdhënien ekonomi, për, për, për tjederin, shkollën, për ekonomi, për çdo gjë. Për gjithçka mund mund ta përdorim. Sepse është dhe një një situacion i cili ndrihet mbi disa vlera, mbi mbi moralin, domethënë. Ndërkohë pastaj që fryma e, e postmodernizmit që sot prej le të themi 50-60 jetës domethënë që lindi si një tendencë apo si një mendim i cili rëzonte apo vinte në pikpyetje jo vetëm modernizmin, që si periudhë që i paraprinte, por çdo gjë që ka ishte thënë edhe shkruar përpara postmodernizmit, me me dy elemente të saj, domethënë me relativitetin, një edhe me vetëreferimin, sot e pikërisht atë çka Në Shqipëri është shumë e dukshme, një gjithë shkaterin do më thënë i referencave, e i, e kjo, i vlerave. Edhe kjo u, u përdor në mënyrë pas taj prakaluam nga diktatura komuniste në diktaturën e spektaklit dhe të imajit edhe të liberalizit. Por e të bëjmë i shkuti shumë shkurtër, Armanve, e krejnë, e shkush, të shkurtër, tërë, Armand dhe i shkëmë sërishë, sepse është të rëndësishme. Por e mi pas pak në pjesën të, të. E këthejmi sërish mi që në studio për flasim për transicionin politik shqiptar, i cili në vetë vetë është një transicion uh, kulturor më tepër dhe uh, social më tepër se një reformë politike. Armand, ju thatë se uh, edhe mënyra se si uh, erdhi, po themi postmodernizmi ose po themi qasjet uh, postmoderniste në në Shqipëri uh, e shtuan konfuzionin uh, në këtë shoqëri dhe uh, nuk e nuk e kuruan problematikën. Dhe si shtash pra kaluam nga një diktaturë uh, ë uh, pushteti diktatoriale komuniste, sot jemi në një diktaturë të imazhit dhe të spektaklit. ë uh, Kjo e ka shtuar konfuz konfuzionin. Uh, ku është ku është po themi ajo pika më problematike uh, e kësaj situate? Shiko, ta është pak e te të themi që Shqipëria është, është le themi, e, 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 tisin e postmodernizmi, do Ne vazhdojmë njemi akoma një një konglomerat po ndoshta një kombinim por, këto dy elemente që unë sapo ju tregova në fund të kësaj bisede domethënë ato dy karakteristika kryesore që ka postmodernizmi që unë i përmënda në fund të pjesës të partë të bisedës që është vetë referimi edhe relativiteti janë shumë prezente të sot në, në, në Shqipëri janë prezente edhe në fushën e, e kulturës të artit por edhe në aspektin social sepse me relativitetin ku postmodernizmi ka si si aksion të ti që nuk ka të vërteta të vërteta do të thonë ai vend dyshim absolute, absolute po secili ka të vërtetën e vet. Ka gjithë secili ka të vërtetën e tij dhe këtu fut edhe të vërteta të shkencore, të vërteta fetare do të thonë ai i, i vën në dyshim të gjitha ato gjëra dhe ha pas sapë një prodhojnë edhe letë temi, edhe nuk ka dhe të mirë dhe të keqe, të moraqme dhe të pa moraqme, vje në pikpyetje shumë letë temi kriterë që kanë qenë të pranuara historikisht nga shoqeria njërzore. Dhe me të drejtë të të dikush pasaj në këtë lojfrime që ajo që është e mirë për mua, që është e drejtë për mua, që është e hishme për mua, që është estetike për mua, mund të mos jetë për ty dhe i jep të drejtën pastaj edhe në kuadrin të, të lirisë së fjalës, të lirisë së shprehurit, të lirisë së thënës, gjëra do të thënë që edhe kjo është një uh, një liri e abuzuar në në Shqipëri, se ti vërtet mund të kesh të drejtën për të thënë çdo gjë, por jo çdo gjë është e ka të drejtën e saj për të për të thënë do të thënë, ka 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 një se në momentin që uh, fjala jote fillon edhe dëmton diktjetër, atëherë nuk mund të jesh brenda në suazën e të drejtës tënde do të ti cënon të drejtën time pastaj. Pikërish kjo dëmtoj le themi paketën morale të, të, të shokëris. E ndodhi ky fenomen kjo fenomen që shumë nga fenomenet apo le themi sieljet apo mardhënjet të cilat historikisht kanë qënë të dënura prej traditës kulturore dhe morale të, të shqiptare po shojmë që janë po bëhen trendi, po bëhen po bëhen le themi mënyrë suksesi, rrugë suksesi për të patur qoftë suksesi ekonomik, qoftë mediatik për të bërë person i njohur dhe kjo është pikërisht nga dëmet më të mëdha që që i është bërë shoqërisë nga fakti që nuk është studiuar le të themi gjithë infrastruktura kulturologjike mbi çfarë është ndërtuar ky komb. Çfarë pra, kanë qenë këta familje, familje që ekziston jem... sot në Francë dhe në Angli, merret dhe implementohet në një vend si Shqipëria, i cili kulturalisht nuk është, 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 është kunder, e përgatitur dhe është kundër është ndryshëm të themi është ndryshëm, është ndryshëm. Çfarë sjell kjo? Kjo është një ngërç. Janë dy mekanizma që nuk funksionojnë me njëri tjetrin. Atëherë, ti do futesh në mënyrë të dhunshme, në momentin që futa në mënyrë të dhunshme, atëherë fillojnë krijohen konflikte, fillojnë ngërçet të cilat prodhojnë pastaj jo situata pozitive në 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 shoqëri. Jemi duke i përjetuar hap pas të gjitha këto fenomene. Madje madje un po shoq nga kjo dëshira për të bërë ë uh, ë uh, siç thuhet më katolik se papa apo më europian se europianët, këtu ka raste edhe të cilat tekalohet edhe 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 niveli i shumë vendeve europiane, të cilat në shumë vënde ku ka një frim konservatore, ku ka akoma një tradit, apo ku feja luan një rol të, të rëndësishëm, janë disa shtetet, do më thanë, që edhe ju kam bërë qëndres tendencave për të transformuar, le themi, qoftë familjen, qoftë individi moral, nga përgjët e tjera. Nuk o këtu eh, eksperimentohen moshu, më shumë me lishëbërin më të madhe. Ndërko, duke se rol kërësor në gjitha këto transformime, eh, kanë elitat kulturore, elitat, pa themi, o dhejse më të e për. Duhet kishë. Eh, eh, cili është roli tyre dhe mos nështë këtu, eh, nështë këta janë dhe fajtoret më të më dhejnjë? janë uh, fajtor, do thëm, për mos reagimin e tyre dhe për mos prezencen e tyre në... në jo për fajtë të tyre, po për faktin që uh, elitat politike në Shqipëri i kanë anashkaluar, apo edhe i kanë përdorur, apo i kanë keqë përdorur elitat kulturore, do më dhe shta shpesh, elitat kanë përdorur, kanë, po themi, kanë kërkuar më debër të pragmatizmin, her pas here dhe... Ka patur edhe raste, kur kanë bërë do më dhe edhe kanë kan shqitur, le themi, parimet e tyre morale apo profesionale për interesat të të vogë, Por unë nuk dua... Po gjithësi ngeren, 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 po themi, ata të të rarkuar Po, ato e raste, por në përgjithësi, mardënja, ka qene tildë që elita kulturologike, do më thënë, në Shqipëri, ku fusë edhe shkencën, edhe sportin, artin, në letemi profesionistët, në njërin kratë dhe grupimi politik, atyre, ajo kast politike që ka drejtuar Shqipërinë në gjithë të vite, kam një mbardhënje në total në tyre shumë interesant. Kur shumë herë politike e ka përdorur, kur i është dashur këte elitë kulturore, por asë njerë kjo nuk ka patur forse elita kulturore për të ndikuar, për të i bërë presion, për të udhequr letemi transformimin apo ndryshimin, për të qëmë prezent në, në momentet kur janë vendosur qështje të, të rëndësishme për fatin e, e kombit shqiptar. Dhe e, unë përmënda atë metodën e sistemi mimetik du më të më thënë të prafrimit me një vënd tjetër, por në këto studime që kë janë bërë, një metod tjetër është pikri kjo, e, e rizgjimi të elitave. E, rizgjimi elitave është si metod pikri është, si duke të është parashikuar një, një situatë si kjo tona. <laughs> një situatë të tjë, do më thënë, kur ka një ngërç në në ecurin e e vendit atë i takon elitës për tu për tu ngritur. Por prapë kjo është e pamjaftueshme nëse këto elitat nuk do kenë le të themi një një paketë, një metodë, një një pikë referimi, prapë do të jenë duke xhiruar në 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 boshllik në në vend. Cila është më e rëndësishme? Më e rëndësishme është që elitat duhet të kuptojnë që duhet të, të rikthehemi nga le nga nga fryma konservatore. Jo ideologjikisht, do të thënë drejt një të djathtë, si sot tash, po abuzohet edhe me këtë gjë që e djatha konservatore, më e ta liberale Kur këtu janë përzier ndoshta ndonjëherë e djata në Shqipëri është bërë më liberale se sa e majta apo e majta ka patur politika, do të thënë është është një tjetër debat kjo kjo gjë, por un po them në përgjithësi Shqipëria për dy arsye, edhe për faktin që janë nëshuar shumë litarat edhe ka nevoj për një mbledhje të natyres konservatore, për disa norma, për një moral pak më të fort, për e, disa korniza më të, më të sakta të mardhënjeve, që është e do për situatën, por edhe për faktin që këtë tradit ka. Në, e ka shumë të, shumë të pranuar Pra duhet të kështë familje... Tek, tek natyra, dhe e historia dhe... E ajo që ka jemi. Ajo që është normal e përre. jemi. Unë jam, jam i sigur që edhe një familje që le uh, të temi, mund të themi që është problematike, që është e prishur, dhe se do të ju thuash që uh, a ka vlera familje, a do të arpranoj. Edhe pse vete ka të shkatruar, më thënë, nuk ka njeri që jam shumë të pakat, mund të je ja jo minorancë, po të pa për filshëm, ata personat të cilët mund të artikulojnë me besim të plotë që familja nuk ka më, më vlerë nuk ka rritur shoqëria shqiptare akoma në atë fazë që mund të ketë pjesë më De, nërë, të shoqërisë të, të, të cilët e kanë e kanë fshir realisht vlerën e familjes. Te ne nuk ndodh ky fenomen. Edhe ata familje që kanë probleme, prapë thonë që familja është bazë, është vlerë, Eshtë është nësishme. e pranon të gjë. Kë, Kjo tregon që kombi shqiptar është i ndërtuar mbi këtë mbi mbi këtë njësi bazë. Dhe patjetër besimi është prapë është një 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 vlerë e madhe e kombit shqiptar e, e cila duhet duhet të përdorur domethën për mirë për përfshirë në këte, në këte të përfshirë duhet të përfshihet sepse këshillat janë pozitive janë pikërisht në një gjuhë tjetër po pikërisht ato çka duam vërtet të bëjë edhe politika në në kuptimin e pastrimit të një sistemi të drejtësisë apo të marrëdhënieve të ndershme në ekonomi apo të më, të një zhvillimi të, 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 të vëndje, sepse feja është një, një mekanizm që si zhvillimin edhe ekonomikë, edhe kulturore, edhe e, në ditë aspektet, nuk është një një rrit i ngusht le temi aplikimi do me thënë në fetar si që përpikjen ta shesin brënda një institucioni që kryuan disa rrit e adhe Jo, Feja sidomos Islami është një fe gjithpërfshirëse e cila rregullon marrëdhëniet e individit të me civilizim dhe qytetërim që ka reflektuar për për shekujt e tërë. Kështu që në këtë drejtim patjetër që ka lëvizje, ka domethënë edhe jam për të përshëndetur që atë në momenti që vete thika në kotës edhe ka reagim nga, nga pjesë të shokjeris, por të themi këto ngjarjet e mëdha që i përkasin pikërisht kësaj dhunës mediatike që edhe që të shohu të mathet, kanë mekanizma dhe kanë fuqi magnetike kajtë të madhe sa përse li pika referimi apo njëjarjet shukjeris bëhen këto gjera dhe nuk arin të bëjnë këto shqetsime apo lajme pozitive apo Pra e klipsojnë nukle... ato ato që janë po themi nevoja reale të shoqërisë dhe krijohet një Le, Kjo është ky është kjo, kjo, kjo është domethënë është një gjë që që bëhet në mënyrë të strukturuar të të qëllimshme domethënë nuk është rastësi domethënë nuk është gjë që bëhet kështu në mënyrë e, pa një arsye dhe pa një qëllim. Prandaj unë falenderoj për për kohën që ndat ishte biseda shumë e këndshme dhe besoj që do kemi edhe plot raste të tjera për të ndarë shqetësime të ngjashme në raport me shoqërinë shqiptare dhe farindere. Farindere për të artën e saj. Faleminderit. Faleminderit për ju ftesën. Dorë miq këtu e mbyllëm dhe takim në sotëm folëm për tranzicionin shqiptar ku në fund konkluduam se elitat kulturore dhe ato fetare janë ato mbi të cilat rëndon në një bara dhe për cilave është dhe shpresa për ta rikthyer në formë uh, shoqërinë shqiptare në rrënjët dhe në natyrën e saj dhe më pas të, të përballet pastaj me sfidat më natyrshme. Ju falenderoj që ndoqët të jemi sërish së bashku kalorësa mirë.